Kandidati për kryetar të komunës së Tetovës nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare Bardyl Dauti ka mbajtur preskonferencë në parkingun afër gjyqit të Tetovës. Dauti tha se nëse ai merr mbështetjen do ndërtoj 4 parkingje të reja toksore dhe nën toksore. Sot jemi në këtë hapësirë të qytetit për të adresuar problemin e parkingjeve të qytetit. Keni parasysh jemi afër gjyqit. Gjyqi është një prej institucioneve kryesore të qytetit dhe kjo hapësirë gjendet në aksin qendër në drejtim të Universitetit Evropës Shqiptare dhe Universitetit të Tetovës. Ky bulevard është një prej bulevardeve më të frekuentuara në qytet dhe e shihni gjendja si është. Kemi parkime të veturave në trotuare, trotuaret në vend që të shërbejnë për komësor, shërbejnë për parkingje të veturave. Ne si ofertë kemi që në këtë hapësirë të ndërtojmë një parking mbi toksor. Gjithashtu një parking nën toksor në qendrën e qytetit. Vlen të përmendet fakti që qendra e qytetit të Tetovës është e vetmja, ndoshta e vetmja qendër në botë që shërben si kënd lojrash. Ajo gjithsesi duhet komplet të ndryshohet, të ndryshohet pamja në harmoni me bukurinë arkitektonike të qytetit dhe fakti që do të bëjmë investime për ndryshimin e pamjes, do të bëjmë edhe një investim të nevojshëm për parking nën toksor. Hapësira tjera për parkingje kemi parapa mbas Tivolit dhe Delfinit, është një hapësirë mjaft e vëlishme për një parking mbi toksor dhe te Veroja. Besoj që me këto 4 ndërtime, një parking nën toksor në qendër dhe 3 parkingje mbi toksore, do të zgjidhet problemi i parkingjeve të qytetit, do të funksionoj qarkullimi i lirë veturave, pra do të merë një funksionalitet urban qytetit të Tetovës. Sonte Partia Demokratike Shqiptare mban tubim në Tetov në restoran Fontana.